njëherë ditën e Manë vërtetë. men çfarë Po e surpriza kam o kena premtu? me pas që Ja, bre, finale. Loçko. Manë men çfarë surpriza o kena me pas që finale. Po ju kallëzoj. Çka surpriza? Surpriza. Jo inshallah dhurata, jo, kështu surpriza më na përshëndet. Surpriza tash se Po di surpriza, adurata, dhurata, çka po krejt i e di lidhur. që kanë me kon crazy. Këta E shumë. kom një ndjesi. Unë të thash me burr qatë moment. Seriozisht. Vllai madh s'ka limit. Qatë moment se kanë Unë e kanë që ka e kanë qenë bërë të mundshme. Qatë moment, ej, ku e kanë bërë të mundshme presidentin e Galës. Po që ta dhe po du me thonë, unë këtu këtyne nuk ju dihet o vllak. Ta E kanë marrë ata superpower. tonin. Sado që ti mundosh me parashiku, prapë se Ja. prapë një farë mënyrë na ka surprizu. Gjithmonë na ka surprizu. I pa Edhe unë parashiku. fillova po thoja kot flasim se Edhe një Sot sen kena u hyrë kon. të reja. Ama veç në fillim ma kanë nice dëgjon, a din që i A thash se dje ka me ndodh diçka, Hyki? Folsha, veç Ta kur thash se ka me ndodhshin. ndodh diçka të Po honën. tash do ditë ka me Maniki këto. ndodh diçka. Ludo. Që se Çka pranon. do do të Që se pranon, nuk e pranon. Trunin e ki, kur të do thot diçka, ti me njëherë klik. Pa atë thash, pranoj e thoj, bravo Ludo. Pse s'din me thonë bravo Ludo, James Bond, si ki hi. Edhe pse e kon momenti, se di a je Unë kon vetë ti? që e mburr veten. Ludo, a je kon ti Ç'të këtu? të mburr dhe unë? A je kon ti këtu ku na ka Unë thonë? vlonjate dhe nuk mburrem. Ku na ka Që e thonë vllai kam madh? gen. A po veç Me ushina. boçi. Griva. gjokë Ej, ti gro. 50 vjet i ki karrierë në Po. televizor, për mu u kon fillimi. Jo, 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 na ka thonë Çka ka vllai folë, madh, vlla? Me Griva, hi ashtu. ato hi Remzia me A, ata. po, Yll. se si kena majt asnjë, jena Yll. hi nominim, masanej. A din ti që kur u hi Remzia me ato? Osmania? Po. Me vllavin e veta? Kur na Që na ka bëni thonë ba- banor në Griva, na në Grim. Si jo hi, Si jo na hi qu kur jam krejt. qu e kam thy rregullin më njëherë para më në. Edhe na hi nominim krejt, masanej. A po, a? Po. Jo. Po. Jo, jo, në dënim tjetër u kon. Jo, ka Jo. qenë Dolce që nuk mund t'i merrte të gjithë në ditëlindje. Ah, Bravo, po, bravo, po, bravo, po. bravo. Që e patem thy qatë rregull edhe ta na Me për që çfarë thyet, arsye, nuk vllai mund t'i madh ka marrësh vendosur gjithë, veç 10 veta do Dolce. zgjedhësh vetëm Ua. 10 veta. Edhe çam shtë me Edhe kesh. që jam bu nervoz tona, e Toni e Benita, Po. që si kanë marrë ditëlindjen No, unë që sa Bia. kesh të thonë çam shtin me kesh reagimi jam i Klodit. Kishe nuk e pritëm që puna i bjen neve. No. E na ishim që aty ku i shkruaj ka ato. Po sa ferë u tregu Dolce duke marrë fjollën që sa kishte hyrë për Po, shkak. Edhe Jasmina. Edhe Edhe- Alben. Edhe Alben që e mor, që Edhe Alba desh se vajti priti. festa Shyqyr se e ka marrë. Ah. po. për dhjam qeni. Vllai madh muzikë. Prime i parë o kon, wow. Vëllai për mu heq. Për një me. Du të më mësu një herë, na kena, na për shembull e kena pas ma zor, këta se edhe janë rrit këtu, ose për këta është çdo prime o kon Unë, e, Ludo, Një thonë unë e fjalë të thash, sene, Për një duhet- me, unë te zhvillimi Ludo, bre. Kam këtë tre, mo drejt. Unë te, te Klodi, Ludo edhe te une e kum po në bazë klipit parë edhe në bazë që dashush na u ka zhvillu gjuha shqipe. Po. Nuk kena fol keq, ama ma, ma mirë edhe ma me slang, slang ku Normal, folim more. qtash ma He! ma me Flas unë me vetëbesim. shprehjet e këtushit. E jo, Se unë... se të vinë, kur i dëgjon gjithë Klodi kohën. të thash ti jam duket, ja thash ti Po, po, to, kena që për një zhvillu me ma na shumë. tre e kena zhvillu Po normal gjuhën se si na shqipe. ma në televizor, na na ti qyre duhet mu konë edhe pak me njoft herë ma kam që shkon veten unë televizori. duke- Tash paramendoje ti sot me shku në intervju, e para Big Brothers me shku në intervju. Është normal, unë kur të shkoj në Shqipëni, unë Para Big Brothers të në intervju. e nxo vetëm të fol si ta. Ai pas këtë bardha, se pa ta mshu një shkelem se kësha rënë. Klodi, urime edhe një herë. Zhvillimi. Zhvillimi. I gjuhës shqipe. Hej, hej. Po, dhe i gjuhës. Lëndrim Klodi. I respektush, ama shumë fëmijë o doke, o zot Po sa i bre. ri. O vlla, ti Kosova të ka zhvillu. Ti duhet marrë me jetu këtu. Valencia ty të ka bo, Italia ty A din ka... cili u kon problemi i Klodit natën e parë. Inteligentën e Qa mujta ekipi me aty pa. është mo këtu, po në me të ka zhvillu. Problemi kryesor u kon outfiti. Ja marrë. Ja marrë Problemi, që... po, problemi kryesor u kon outfiti. Ky as nuk e ki pa ka trup. As, Po, a, bravo. hiç, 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 as edhe një sen, veç fytyrën. Kush t'i dha ato Fytyra s'ju outfiti? ka pa prej flokëve, edhe veç dhëmbt. Edhe gjestet i ki Sen, pas. sen, Gjestet i ki hiç, hiç, sot hiç, shumë ma outfitin s'e ka ma të pas mira. mirë. Gjestet i ki shumë ma... Që të, të, të mos që një dy muaj ki të ndryshe vlla, aty si fëmijë do. Pa, një ide se është fillimi. Edhe do me thonë 20 e- 22 vjet, 3. 27 vjet, kur, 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 Jo. hiç, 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 hiç. hiç. Ka? 19. Jo, pas. Jo, për një me si, nuk... Si O, mos zot prajmi, ko, Shumë mirë ku. jetu. Shumë. Janë një më mirë. Shyqyr se jo, ma Klod. Ja, ja, outfiti, se a e pave në prime-in kur u hi Ludo? Krejt ndryshe, krejt ndryshe. Kam qenë me Unë jam mësu me galla. Por këtu mrena kam, jam, jam kon, ku e kam qelë derën, thash o zot çka i pona vetës. Se pa të bërë për ty, ti vëmendje. Kuptohet, O, outfitin e Klodit natën kur i hi. Ja, mu Ludo më pat pelqy. Unë, a Ludo, a disa shpejt më ki bo për veti ti mu natën e parë? Po, atëherë u prishëm. Pasha zotën që për shta Edhe ka unë njerë jam Ludo naim. shumë të kom Që që të kallzoj diçka, kur e hi natën e parë, kur e hi natën e parë, Ti gjithmonë me çdo banor ke pa i kanë super nice, me morë informaciona nga jashtë. No, pasha zotën jo, më ka pelqy, më ka pelqy se unë e s'njifsha. Më ka pelqy se ja po ti nisë me thosha fol për unë Dua servisi? Lipën e për këtu e për Hollywood e kështu thash, va sa, a din sa nice, paskem për me, me kon me fol. Të na Klodi ma pat bo diçka që o ka munohet kë me... Se din ka tendencën thonë. e Ludës prej fillimit. Po, A do më edhe... te pas mësu me lujt, a? No, Jo, po ma... thjesht ty t'kam kuptu Ma shpejt. ka qi, e unë e për me këtave që kom pa, Ja, e din valla, tash, prime-in e parë, shumë kur djalë, jo, keni- shumë i mirë, pas me çka No, me no, fol, na ka këshir, vi kë- dikush që mundesh kur me ke fol hi- për Kur keni kësi gjujt tema. prime-in e parë me bijen, që aty thash, hajde t'ja Ludo, nisem me lujt. këshir, t'ka zaj një gja. Që, që, Ha se shtat variante ke thënë me nis me Po lujt. hiq Tina, Ludo, ti kur ke hi mram, Ma aty një. në prime, Jo, the si më shtat ke variante. këshyr. Nga këto, ti më the si më ke këshyr. Si fans. Po prit, realisht, kur filloi biseda që kjo nisi me fol mirë, kështu unë i pata thonë për ty. Diçka më ki thonë, Ka është... pas tendencën, Po, jo në tipat si ti. E te u mënoj she një farë mënyrë, unë e di që qëllimi yt primar ka qenë me të bë mu një rahat me ty në prezencë tone, me fillu me kap në i detaj e masanej me sulmu. Po. Amo jo, mu Ludo më pëlqej se thash ma në fund deri dikush që muna me fol o vlla për tema që mu s'më nalet goja. Se unë për si sene kom shumë qef me fol. Edhe jashtë, edhe këtu mrena kur e gjoj një Unë e person s'kum respektu. që din që si sene, edhe ky, E mojnë mend, thosha, Kjo mi- okej, perfekt, Kjo a mi, din pi mi din nrejt pi që senet. teshat e kreta çfarë qike mirë të koka. Po Jo. aty, edhe kjo. Ke tu i që palu tesha kesh me Edin, edhe ky s'di me palu tesha. E ke tu i gjujt një herë krejt Po që s'kisha se Armand Edhe s'kisha tash vlla. hajt po put një moj, Krejt tash po në t'i zonë, paloj eja, tesha. disa 20 banorë. Sa 20 banorë kanë qenë ku ka marrë, 98 Po, maj. nda Ja, më banderi pak. ta kena gjetë. Super full u konë. Po, Full, jo, po, jo, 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 20. në 19 pak të një na konë. Jo, moj. E edhe Unë që më kujtohet një Jasmina, jo, sen kur u krejt. ndam pak a shumë si në grupe, isha në banjë se na i sen me shku vikedi. Kështë mos me pa Po ti be, të më Edi, përqaf. gati fshehta su dukte Po përqafshim shefta, se më sha, Edi, e di, e di, thësha që ti ki qef me najt me neve, thësha po të kuptoj, mos Po ta e rrike nin. ty kesh aty. Baj, ma bëke shihem, e bëke në quna për qafë. Po më ne kur a kanë me këta, që na këshyr ke neve, që rrike me këta, na këshyr ke neve, mos Ja, ne që u shka të po krytë thotë qeshte. qe. Ai e di thoj ki, qëre, logjika tina kish logjik, po jo, s'kish. Sa e thoj ki, kur bon veç Logjika e tina kishte logjik, po jo s'kishte. Kishte logjik të një farë mënyrë. Përkthym, Gob. përkthym, Ai e thoj ki, shqip, shqip. Ludo, kur të bon ma pak banor, atëherë normal se qelet loja, si pas mendimit ti. Ai po nuk harroj ke sa i qatë shumë u pat lidhë edhe me këta emocionalisht se s'ka pas mo, këto, mos ti s'munësh, qoftë se një muj, dy muj je me një lojtar, ose me një banor, qaq emocionalisht i lidh për m'ju kthy masanena me po, me bo, është shumë zaj. Jo, kështu se në prime unë e Edi Dëgjoj, e Ti kena mund- respekti dhe vlerësimi. Që se të kuptu, ti mund është zemër se ti ki përvojë të jetës, për mu këcy prej emocionit i lidh me një person, në racionale m'ju kthy ka mujt Alba ti, unë Po na jo, kon, bisa ti jo, ti jo, një ti jo, prime, ma pak. një prime, Ti si kon Ludo, lidh. Ti një shtash, prime u kon ju- ju- jegër ju me, pëlqen. me Edin, që keshëm na diçka me Shumë zor, Ludon. po, shumë E zor. kena ngrit zorin Po, fort unë e po, Edi. po, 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 shumë po, zor, po, Me po, moj po. men mirë atë prime. Qa? Po edhe Di qa ku ka ju një kena situatë që kap. di që unë e Edi kena fillu me i bërtit njëri tjetrit fort. Po, ama apet u bajt- u pajtoj shi fill. Po sa është e momentit, a kupton? Ama unë as Ju doj, Edi, ju doj. as unë se na kanë nëse ndrimin ka e ka në derë njëri momentin që ti tjetrit. përplas mendime, opinionet e tua, Po. mund t'i bësh edhe me zë të lartë. Por ama nuk e shku as në thyerje, Po, brava. as në As lëndime, ne se kena as në ofendu gjë. njëri tjetrin. Kështu që ditën tjetër sigurisht që do flasësh. Dakord jam me ty, por, por, ka një herë, Që shku si, sen se ke kuptu. Po jo, jo, tash ka dhënë. Nëse ti emocionalisht i lidh me një person, je për hatër tina nuk e thosh mendimin. A nashta ki mendimin këtë ndryshe. Po, po, edhe kjo është. Është logjike. E që aty atë E një tu është po e thu ma Mos po. ta thush mendimin dhe ke mendimin krejt ndryshe nuk qëndron. Jo. Qofse ti për ti ki me ta. Thjesht nuk flet, hesht, Nuk kaq. flet ose e thu për shembull një sen shumë Edi nuk rretherrotull, flet. shumë but. Qartë, Edi s'folki. Edi e ka pas ta s'folki. Kur jesh, kur shisha, kur shiki unë jam me Londrimin, Eja ai në dhomën e rrëfimit. ai nuk heki me thonë Londrimi e O, ti ka se ti. buzëqeshja. A O, Edi shumicën e raste ma ka majtanin mu në debate me ty. Jo shumicën e raste, po krejt çka kom pas Tash na shta ndryshon. me Edin. Ma majke krahin. Po de. Po, a ki pas arta bëke, Ludo qëtu nuk jam as pak me ty. Unë e di se çdo fjali që e janë s'ke për mu se Elionën e kom të vendit. Se kom të vendit. Unë thash dhe, senet mos mi morë personale, emocionalisht mos më konë hiq i lidht me lojtar, atë në mundesh me, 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 me qenë vetvetja dhe mundesh me lutë qysh dush. Kurse unë... Bona atë gabim, Pa tjetër që po, pagun po unë çmimin të them madh. që... je jashtë. Që shumica Një janë jashtë. sekond, ty vërtet nuk e qenë i lidhur emocionalisht me lojtarët, po ty të ka munguar kjo ngjyrë në Big Brother. Mhm. Po e ka pranu para dy ditë. Ta, Po shka? Pra po them, në Se- kuadër të Po, po, lojës, po. mund të ai jetë s'ka okej mund me bu qështu qështu. për të bërë lojën. Por ti në në Big Brother veten emotiv nuk e ke treguar. Ne të tjerët e kemi treguar dhe Motiv, këtë jo, anë shumë je tonën. gabim, shumë je gabim. Mesazhet i kam dhënë ti, po ti s'kena rajt ma na 24-7 bashk, kena qenë me Arditin, kena pas muhabetet bukra me Edin, me ata me tjerë, ti pa Por rëndë shka. emotiv, po them pra. Motiv, jo ti mesazhet se i ke dhënë Jo se... motiv, emotiv. Shka e bjen emotiv, a shka? Emocional. Se so sa një mirë. Në Po kuadër them të që është lojës... një ngjyrë që ne e Po, kemi po, sa na u ka treguar. kushtu neve shqiptarëve që kjo Kurse më ti konë jo. emocionalisht i lidh me njerëz, sa na u ka kushtu? Çfarë çmimi kena pagu? Shumë të madh. Ore, unë Ja po nis them- pi babës unë nuk tem, po them që e ti ke babës bërë ty, e gabim, babës o asaj- Ludo, Jo, jo, po po pse tham- s'kupton më Po, po. vlla, nuk po them që ti ke bërë gabim, ti ke zgjedhur mënyrën tënde dhe në fund fundit ke treguar ashtu siç je. Qashtu. Rregull, po them që ne kemi treguar dhe këtë ngjyrë vetes tonë, emocionit. Që s'ka kur gjë të keqe më S'ka asgjë të keqe, as çka ke bërë ti, as çka kemi bërë ne. Po, Dakor, Se jam fund fundit, në fund bëhen llogarit edhe paguhet fatura. Në rregull. Por që se na janismi tash ti për shembull edhe e kthejmë lojën për fillimi, tash pianizmi. Edhe vet thot edhe Lundrimi se nashta kish mujt 10.000 herë me tregu veten ndryshe ti kish ngacmu çdo lojtar, nuk ish lidh me çdo Po, po, lojtar emocionalisht. Se, që, veç një sekond. E Domethënë, të kish a po ka qenë- Lundrimi që to prej fillimit, na është i kërkush se kish kuptu sa i dhimshëm është Lundrimi, Po, sa i dashtën është Jo, jo, Lundrimi. a di çfarë po do me thonë sa i Ludo? mirë Jo, po ki kish Me i mujt? pas, kombi- do me thonë i pas dyjat pak a shumë Po. theksume. Fal. Se unë në fillim, kur se kom njoft asnjonin emocionalisht, unë jam konë qaj Lundrimi që i kanë shku nerva e kështu. Po çaj veç Në çaty momentin të që ja kom nis, për shembull, mu lidh emocionalisht e kështu, unë mo nuk kom mujt mi sulmu njerëz që që kom bo në fillim. Amo ki Se dit, lidhesh. amo me dit kishi dit qysh. Po nështë që tash po, kisha dit. Jo, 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 si të kuptu. Ti edhe qatë herë ki dit, se ti për tre muaj nuk mund A di po që nuk është e ki puna, bo se nëse për unë e hatër. kisha dit që e kam një raport mirë me Elionën, edhe e kam shoqe, unë prapë se prapë nuk e kisha kryrsyn me një me në loj, se na prapë shok ishim met. Sa se kisha ofendua, se kisha bëlli që okay, kjo- kisha ardhi nati, ose më kisha ardhi që kjo nati, kon problemi, që po më thot ose po më qashtu. kundërshton. Qashtu. Po, shoqënia i shkon shoqëni, Po, nëse që është se shoqënia, e këshyrë të ti Big kuptu. Brother në kalume, çdo lojtar se u kon brilliant ose u kon super lojtar, nuk u kon u kon i ftoft me shumë ma Unë po që mendoj që lojtar. gabimet Ja, ja, tona Ludo, të jo, s'është vërteta i diçka. Ja, kuptojmë jo, jo, jashtë. jo, jo, jo. Ja, ja. Jo, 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 jo. Pianizmi Jo, me edhe- L në Shqipëri me G, Edhe ajo ka një lidhën emocionalisht. Me ka nuk ka një lidhje? U- I ka pas edhe ai do njerëz që i ka dash. Po. Po, mëre, që o, o prek shumë, e ka pas Efin. e ka- Maestron. Maestron, po, mëre, i ka pas Kiarën. shumë. Na njerëzit, po dhe mu Po, prek njerëzit- Arditi ma Jo, jo, shumë. edhe ai e ka kallëzu një anë shumë të mirë, mërë, s'u Qaftua, po veç ma. Apo lojtar. lojtari. Kujdes mikrofonin. Hajde, më falë, vllavi ma. Unë po tham, kjo ndodh edhe jashtë, qofse ti emocionalisht i let për hatër, ti nashta ki mendimin Wallahi, aq na të bën bukur, por për gjestin. hatër shoqës tënde nuk e thojsh. Për hatër tezës, për hatër aty, për hatër atër ti ti nuk je mo vetvete, nuk je autentik. Pse se kur ti je ti autentik i thosh, "O vlla, ç'është o gabim edhe Jo, kryet." unë mendoj që... Respekti është shumë e madh kur je do- direkt. Do më dëgjosh pak? Po, dëgjoj me gjithë zemër. Sipas mendimit tim në, në këtë gjë, ë, ti kur nuk lidhesh emocionalisht dhe po themi hesht, nuk e thua mendimin, ë, fund fundit tregon një anë tënden, anën tënde emocionale. Ama në lojë, nuk është se kam përshtypjen të të ndikon dhe kaq shumë se ti mendimin e ke. Nuk është se nuk e ke, thjesht nuk e shpreh. Por n- në në lojë ti mund ta përdorësh unë ty- të, të ndihmon për të bërë një gjë ose një gjë tjetër. Unë mas shumë ti jam konë fan si yti, kur ti ja ki palu Albes, o, e, ma pak jam konë fan si yti, kur ti nuk ja ki palu për shembull Arditit. Për shembull, kur s'ja ki thonë mendimin tënd. Për Ja shembull. kam thënë Arditit unë Po kush për, t'ja kam sh- thënë? jo, po për shembull, Ardi- aha, me kuptu. Kur ja thoshe ti mendimin Albes, unë si lojtar, Unë mendimin ja kam thënë të gjithëve, Po, a s'të pa kuptu- përjashtim. Elionës dhe Klodit, Po, ama, mund t'ja se të mund t'ja kuptu kem ku thënë du më ma- më të të zbutur. s'të kuptu çka du më thonë. Kur ti ki pas debate me Albën, Po. unë si lojtar, I merrsha dy anët edhe logjikojsha sipas mendimit tem Po, se shka i tha ti, you are the best. Shka i tha ti, shka tha ajo. Bueno. A je tu kuptu, aty unë mujsha me morr informaciona për Sneakers. Mujsha me morr informaciona për mi shfrytzu për veti ne. Ah, pra ne duhet bënim debat që të ndihmonim Jo, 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 unë si lojtar, por shumë herë ti ki qenë në heshtje për hatër shumë lojtarëve. Ore, në, jo shumë lojtarëve. Jo, jo, jo shumë lojtarëve. Në heshtje kam qenë te po. Klodi dhe te Eliona. Por edhe te Londrimi, edhe te Londrimi jo, jo. shpesh. Edhe edhe te këta, nuk është se kemi pas goxha energji të njëjtë, vëlla. Shumë gjëra i kam menduar si këta. Jo gjithmonë kam qenë kundra këtyre. Sidomos sinqerisht unë e Hygerta. Edhe masanej na ju kthyt njëri tjetrit edhe mënyrën ma të, domethonë, ma të... Jo, jo. Ma të... Unë jo njëherë. Unë jo, s'e pranoj. Si jam kthy kundra. Mendoni çka prit ushqim e përgatit. Unë po të kallzoj ty. Ore, unë prap, unë nuk bëra këtë fajtor. Unë tha, unë dyshova te perceptimi im. Gjithçka që unë kam thënë, ka qenë te mos kam gabuar unë te perceptimi im. Nuk e bëra këtë fajtor, ky është fajtor dhe pikë. Në histori. Ishin thjesht dyshime të ngritura. Shka të bjen, okej. E kam kuptu mirë apo s'e kam kuptu mirë? Okej, tash po të pyeson ty diçka. Shka për ty emocionalisht mu konë shumë i fort? Bounty. Shka i bjen për ty? Si emocionalisht me qenë shumë i fort? Emocionalisht, emotionally strong. Me qenë emotionally strong, do me thonë ti ki punu shumë me vetveten, e dakord qëto? Luda. Go. Tash të kallzoj pse. Një ma mu? Qe këta, qe. Ti e dha çmimin, qe. Sidomos, muajin e fundit, që loja po bëhej më e egër, mua më ka ndodhur zëre se kam përjetuar me 30 vjet diferencë, kam përjetu historinë e pjesëmarrjes time në Miss. Ku dhe aty, nuk është se as më kam vlerësu, nuk më merrnin seriozisht, bënin kështu shakara. Ha ha ha, biles kam pasur një gjë shumë shumë fantastike. Ditën e, e që do ishte finalja. Unë u çelën. Jo, jo. Jo, e çelun kam qenë unë, unë mendimet e mia... Pica, pica, pica. Gjitha i kam shprehur. Pica ti bajone. Por nuk më merrte njeri seriozisht, se dukeshin sikur ishin, kush ishin favoritët, kupton? Dhe atë para dite, ne nuk ishim bërë pro, kishim sfilata, për shembull tre sfilata, gjithë gocat. Me dy ananasa, tre. Pesë qenë nuk e kishim bërë. Na vynë ananasa. Skenike, ajo, mizanskene. Po më shkruani shumë se Jo, më Jo, jo. Kam thënë ata që shkon vetëm. 1 2 3 4 5. Bëni dy ananasa bre? Dhe duke bërë mizanskenën, Një ananas na s'na del. Isha e fundit. Dhe si bëhet, shoqëruesja katërt e Po. misit, edhe morën këtë të parë, del Korneta, tej, ka këtu? shoqëruesja tretë e misit, del Ndime, tej. po, ka. Kështu dhe Po, janë ngela ato, unë në po. fund. Miss uh, Albania Nuk e di 95, ka gjashtu, Durrësi, pa. se Durrësi më thoshin. Dy. Nuk më thoshin emër. Durrësi, E, o, ishin si qa fund, bën, pastaj. vjet, kurora vjet fasha, edhe fillun qeshin, hajde se e fitove, hajde se e fitove. Ose magnum bëni nëse s'ka. Në fakt në darkun e fitova vërtet. E kupton? Kur kur nuk të marrin seriozisht, kur nuk të Kur të vlerësojnë. bojnë asgjë, Algida. si ti mu. Dhe unë këtë gjë e kam përjetuar, sidomos muajin e fundit e kam përjetuar edhe një nga. Haribo. Prit. Po. Më kupton? Okej, Po shumë. unë e kam ditë çka kam bërë. Ose vlerat e mia nuk i kam diskutuar ndonjëherë. Nuk Ju mi ka ka, ndonjëri pra. ndryshe. Po, bre, katër copa. O plot Janë edhe të vogla. ti Kam reaguar vetë po njësoj. Do më thonë, do më thonë, tu ka, Kam reaguar po njësoj. tu ka, ka, tu, tu pasa kthy jeta, 30 vjet diferencë, i njëjti emocion. po që shto, që I njëjti Haribo. emocion. Komplet E, rrugë. tash unë po të kallzoj ty diçka drejt. E tash po të kallzoj drejt. Pavarësisht tash ti kush ta fiton finalen, unë besoj se më ka bu personalisht, më ka çu finale që kjo. Kur kam qenë emocionalisht më i liksht, më i liksht. Do të thonë gjithmonë për vetvetes, ha? Emocionalisht, më i- emocionalisht më i liksht. Haribo, s'ka kam vetë dert se i hojna. Shkruje... depërtu shumë më dopt në karrierën time. Si? Kur kam nisë të bo emocionalisht shumë më i Riska fort, mi do për shut, emocionet, për mi do mëngjes. mendime, do të thonë më kon shumë Ama më vetë tri racional. pak. Po. Edhe pule le të binë. Emocionalisht apo jo Jo, emocionalisht? jo. 55. Ma i fort emocionalisht, se jo emocionalisht, O asnjë orë guys, s'e Është një pakë e Po vogël. Jelena tri katër në ditë hajnë. Jona një pakë 90 gram janë. Atë poshta të jam Duket shumë. Jo, më së shumë. Një pak lot, Nuk po është shumë. njeri jam, jam robot. Këtë shumica janë Ani, snacks. vllai ma voni i marr me vetin U kon shtëpi, proces çka me. shumë i zorshëm në jetën time dhe kam punu shumë në këtë aspekt. Kur kam nisë të bo ma i ftohtë, do më thonë, shumë e senet, kam depërtu dhe jam respektu Ama që të ta 100 herë ma shkruaj shumë. Si person. Për shut pule, bëne? Tona të zot janë janë bërë. E atë kam. Ta shkruaj çfarë. A, geta, o hyrja, ki nevojë, po. E pagu çmimin shumë të madh, sidomos në jetën, domethënë, biznizit ose jetën jashtë, jetën me, domethënë me njerëz, edhe me me edhe me vendime, edhe vendimet emocionalisht janë shumë Edhe shumë kësi. shumë të rrezikshme. Se mendon qysh ndryshe, thosh, hajt puna emocion, Mike, ti vesh kështu shtikla, pi vesh kështu Një- tesha. Ti a thon se vetë kur, kur i vesh ke, ki po qef me një vetën, e të kuptu. E qëtu sa në ka punu në shumë, po kjo proces i gjatë. Unë e ka punu këtë proces diku 6-7 vjet. Atëherë Me hygjete. tonë zot. A e të kuptu logjikën? E, faleminderit. Qo se ki pyetje, Çfarë? po dhe unë e du Oj, emocionin. Hyger, qysh i don ti geta? Të mishit. Ngjyrë mishi large. Zhilet. Një? Hygi. Ah, bravo, Qo se bravo, ti e sheh bravo. anën. Qikën tonë, nuk ke emocionet e ty për mu nuk je njërë. Geta, bën e penti. Okej. Unë që se Po, ma mirë. emocionet e bukura janë të mira, unë Panties. du me thonë Panties, emocionet po, edhe e do di. Po pra po e kuptoj kur është një një lloj interesi në mes. Shkruje patjetër një- nuk mund Për një sekund. se të Shkruje një vendosh me pa emocion, sepse populli Mishi. shqiptar, Large. populli shqiptar vun mas shumë. Qysh i Në don ti? qitë aspekt se s'kan punu në S'ke vetë, nevojë. por emocionalisht pak. Shkruje një pako zhileta. Jo, unë ta kam shpjegu ty. Unë ta kam shpjegu ty. Unë ta kam shpjeguar Wilson. Ta kam thënë ballkanik, jemi ballkanik, jemi sanguin. Sa po Bënë sa klapa kështu. Shkruj pa na gry, din. Po, pa pa, atë dakord jam, jo po ato unë që që na kam gry. kuptu kjo problem shumë i Wilson. Qysh? Populli shqiptar nuk do Shkruj jo ato që na gry. Jo, jo, po qëta po i lypi qëto, se këto janë shumë të mira, vlla, mu këto më bojnë gjak. Ky është identiteti jon me me qenë Po që kjo na ka kushtu shumë pare. Përjetu shumë Po fiks që kjo na ka kushtu, babës tani ka kushtu që kjo 30 vjet. Vanish, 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 Si vanish. ndimu vllavit Një vetë vanish ka për rrugë rrobat vetën. bardha. Po, është dakord. Se Ta kom ki do këtë sene botën. që du të mi la me s'po i Ai hekën. Trumpi ato, nga bës, kupton, e kupton, e kupton. Ha, fal fal. Vanish të ishe. Sneakers? E kam shkruaj. Hyge, a ki ti nevojë për gjë? Jo, unë jam e lazeruar. Atëherë, Ludo, Ludo, a ki nevojë ti najsen? Jo, pica, pica në qatë një ditë kësë. Gilete. Amo mish, mos Po bleni këto me mish. për sene higjienike. Lutna mos bleni mish. ej. Nëse është kjo. Qërë sa mishin e na të lanë çdo herë. Një O, pako kështu gilete sene Wilson. higjienike për vetën Gilete, tonë. Po që lexojnë. Higjienike, unë e vetë jam. Prit një sekond, ç'm duhet një gjë mua? Di po mos të lexojnë gilete. O burr na ideu najsen. I kam, i kam. se- Mu blema një maqinë të flokëve. Prito se ç'm duhet një gjë mua. Që edhe unë kam më Vetëm do të shpejt. Ua, ç'a. O, që shku mi ble vetë që të sene. Hajde, rriziko! Mos analizo. Mozzarella per pizza. Sa fshini me kep. Në dref, e ti ti të të përqaf, mos me thonë. Qysh? E ti të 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 Po bëshim ajgare, jo që e bëjke kështu. Vjen 30 vezë. Po e bëshim pani. Ka dy ditë. Po se cilën? Jo që janë Ka zeta, 30. më i mirë në jetë është po seriozisht me me. Kesh ka thonë baby oil, po ka hala. Po ju jeni zhvilluar Plata kam marrë ata. Edhe unë e gjithë, unë e thash, unë fillimi Ludo, e mbarimi Ludo. Kujtoni, a keni nevojë më Sidomos me në në pjesën e Po, një, një lak e, thojve të barë. i patrajme. Një lak thojve Sport. i barë. Apo kupton Hygi? Që A ti ki shkruaj? pas këtu shumë ma shumë plus pika, ti e meriton finale, mo ti ki ma Barë. pak për më shku në finale si unë. Sepse unë do është pi fillimit, pi zerës. Okej. Unë kam hek më pak. Ç'a punë? Tjetër? Në pjesën e gjuhës, gjuhës, në pjesën e formatit, Jo, si në ti njeh këto s'kam formate. nevojë. Jo, këtë format unë se njoh Po, fare. njeh televizorin. Unë- Unë në këtë format kam qenë totalisht intuitive. Okej. Ose jo intuitive, edhe intuitive, po instinktive. Sa përqind ka një mu intuitivi këtu Basta. me këtë format? A keni nevojë? E, pe dorëzoj, a, nëse s'kena gjë tjetër. Eksperienca edhe mu, tha. Es, amo intuitive, se është vendimet që ka i ke bërë. Jo, Millet na vinë sa ma shpejt. Me logjika, Kur gjë tjetër, a? sa? Po mora snacks, mora do ushqim. Po, apo ti ti najsen? se ti Fruta si mora përzive vetëm banana, Një ananas. maqinë flokëve. tredhjetë kam met. Jo, jo, kështu, çka hanë? Snickers që si sene, be? Për mëngjes, për të gjithë. Që si be, nëse. Çka merr ne, jo, veç mos merr vllavi jam mos merr mish, ej. Mishin Jo, këtu, man. shumë e Jo, mishin e mishin kena Mora gjuhë. vetëm do, viçit, kur gjë tjetër. Një bustan. S'është kohë për bustan më. Vallaj, ka, ka. Ka be pasem të mirë. Interesant, do të ndjerë. Për ata kisha hangër Jo, jo, pjepen, një jo. E pjepen sa, shkruje. e sa, Bostan e tani. sa janë me një paket? Komplet o më gjë, jo. Ne janë gjashtë copa. Sa shumë. Po dhe, Çka? dy i marron, Atëre, po një, një Kur na vjen pjepe. sot? pjepen ose kisha hangër një pjepen. Shkruje një pjepen mos të bin. Pjeper, një pjeper. Melone. Një mel... Jo, jo, një Melona, pjeper, jo, është se se ka jo, një pjeper Melona. bëne. Cantaloupe. Hmm? Në frangjesht, cantaloupe. Cantaloupe. Qa mu kesh ke me Mirë. dalqe na dit. Që shtoj ke dalqe? Oj, Hygert, që shtoj Mu ke distancu dalqe? me njëherë. Edhe Klod, Klod, Koro- thuj vajt ma korodili. Klod në në shëna të Lot muzikë. krokodili. Ja, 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 kokrodili. Kokrodili. Nxjerr lot Kokrodrilo, kokrodili. A di për shka? Unë të menoj që jo, unë të menoj që s'u ka din me thonë, po kokrodili pi thëshin italisht. Kokrodrili. Labi, Kokrodrilo. Kokodril. Labi, në shumë sene, e kam, e kam kuptu se ku e shiki një banor, e, sh- e kuptoj se edhe vetë u konë pak qashtu, edhe zbuloj se diçka nuk konë rregull. Do më thonë, mendimet e tina nuk janë konë 100%, shumë herë e ka pas shumë, shumë, jo pa drejt. Do mendime që e ka pas për do banor, por nuk di Labi, Që që se tash ti krejt pa ja qëllu. për do banor, betohëm, shka thoj ki, shumë herë ja rroki, po nuk di ki me përdor mas andej. I love them. Shumë të mira. Tepër. Që Hygertën, Hygertën shumë e respektoj ki. A kish Ka frikë? kujtohen atë të syza, i kom edhe si A respekt pink, a si frikë? kuq. Se di, se kam përkthy kurrë. S'besoj Ose që ty të ka knesa. bërë asgjë, ka thonë kjo nuk shkon. Jo, po janë ma shumë pink. Mendimi tina. Qysh e ka Pa pa. në kur i ka pa Labi kush ka shku në finale, u qarë. Pse po thoj? Ty edhe ty s'kom me ta lonë. Mua edhe Londrimi. Mua Elis në veke, juve s'kom ja u lonë. Dhe unë jam kone sigurt se pitreshit ju veç dy shkojnë. No, unë e kom pas bindje që shkojnë veç Edhe tre. unë, Që shkojnë tret. edhe unë. Po pse Ludo, a s'kena jep? S'po tham se s'keni jep, po si pjesa pjesa dy. Gjithë se cili e ka pas ata të vetën që e ka Vete. jep edhe pse kena nejt bashk. Që kjo a kom plusi. Po tash mendimi jam u konë o Po, bo. da, Edhe nuk- mendimi jam ka qenë Benita shkon në Hygi, jo tash E domethënë. për shtane kur i, o bre, kur i thëm do sene që kur tanin, tanin, unë gjithmonë për fillimit se tret kena me shku. Domethënë loja sigurt, po. Jo, valla, s'ka të bëj me lojtë sigurt, Prandaj ka s'ja të bëj... ktheja Benitës në ka të kur bëj me thoshte intuit. es ke shtëpia. Ani që shta buni me shkelën. Kush? Benita. Es te shtëpia, më tha. Benitën, S'ja ktheja përgjigjen. Tha se do më shohësh për maskë, ktheu, i thosha, më shoh për maskë. Vaj, kjo pjesë psiko- e pjesë psikologjie, pjesë loje. pikërisht. S'do më thonë, edhe këta mu kanë ngut, mm, treshi për sheshi, unë shkova në finale. Amo ja, Tash edhe ti për fal Labin neve ja je kem shku në qëllu. finale. Labi ja bani vetes. Pa gjithë se cili ja bën vetes, o do. Po unë po të kisha ngrënë këto lloj presionesh, isha zhyt me kohë. Person, s'duhet mi morë personal senat këtu. Vllai mal shona klipin e finales. Po valla. Edhe klipet veç e veç. Jo, atë. Harroje ti po. Klipin e finale, sikur të na e përsërisnin, do na bënin. Qunto, Në kërën Mm. Ma thap shpirtin. Cigare, ka thonë dhe madje na të pi shumë. Po, e vërtet. S'po kina çka me bu. a, po në meni të pi? Mërzia, Kjo është e stres. vërtet. Solla 60 cop dje edhe. A dhe shka bajë në qështo? Në kur nuk e qas barqe? S'po më Po shkon. ti po na i harxhon. Edhe kjo psikologjia Këto lojës. dyshja me kapi gjithmonë. A të ka morë malli për një banor përveç Benitën? Për shkurtën. Se jo, Hyge, Edhe djolla për Labin. Kristani që më pëlqen mas shumë ti. Ata i kanë kombinu, Shumë është ata e kanë perfekt, nëse do mos Tepër. shkurt. O Hyge. Realisht e pa ta në xhep se e kum hek kur i kum vesh këtu. Shkurta, qa mi njanimi Kur i kum vesh këtu e kum pa që s'më shkon. Ajo ju be krejt dhe ju vota. Dhe betohem. Shkurta dhe por kufirin tep dhe s'manin, që shta shkurta kufirin. Si me bind Hygertës se byzylikun e kum hek që s'më shkon. Jo, me jo, ta shoh ti outfit. Klodi, pa. O Klod, po menojnë që e kum hek byzylikun për naj... Ai se shpejt nuk ka kujt. Po edhe mu më kapen kur ki qa thuaj. Po, po, po s'më shkon me outfit, unë këta e kum hek që. S'ka sens s'më shkon. Shkurta ka dorë pa përshëndet. Po. Po. E vetmja. Shumë unë fer. Veç ajo edhe edhe labi që s'e kam zgat dorën hiç. Jo, Labi do i takonte njerëzit, edhe unë un dola me e taku se sido që të ishte situata, fund fundit ka qenë këtu, ka dhënë pjesën e vet, kështu që Edhe ka pas. dola e takova. Unë, unë, Unë bash për këtë arsye u çova në kam, pa e pa veç unë nejta larg në distancë edhe dorën S'jam çu se për Ja, të dash me avon dorë. Jo, kush? Masi që më ka prekën fe? Ja. S'la gjopën atë. Dorën me asgjat unë ati jo, vjen keq. Shka të bani dam të shkohen finala i dul vetë. S'ka lidhje, Ludo. Shkon shumë S'ka lidhje. fake. Jo, bre, s'po duhet, Qyre. qas për qëta, po des... Mirë, ti ndoshta... Nuk e di, unë ashu e... Në jetë teme unë e kam kuptu Dëgjo, një sen. Duhet unë mi do jam sen. me- Si shaqu, e kisha hap derën, ja kisha përplas bi. Edhe me Edin se pa qu hiq, mirë, mirë, Ai e mirë, dikur mori edhe Edi e dënimin pasës e të vet. kuka qa që i keq edhe e pranoj. Kështu që- Edin nuk e Thjesht ka me e prek. përshëndet, nuk, Në pjesë të Jo. rëndësishme, Ludo. Edhe kaq. As ka guxo. Mu e më ka prekën fe. Prej momentit që ti më Po, që prekën atë fe, në unë fe, po. dorën nuk ta Po, zgjas. që atë bani gabim. Pik. Sidomos ty s'shkoj ki hiq ajo pjesë, ti i vet me pas thonë unë e ti kish mi bona i sen se na i na, po ja, aty për një men nuk, që aty u habita. Dhe bre vëlla se jam sulmu në çdo gjë këtu mrena Që po aty, ec. jo se jo të qonë e labit, po i nxirr ki do fjalë për i goje, kur qysh s'ma rroki. O Klod, në sa vena tu pat këput që kjo? Po 2 3 më duket. Se qëre mu më ka këput një ven, po shumë lehtë është me ndreq. Që? Ja, u ka këput keq mu, mu ka thy A keq. thu vjen të shtunën, Kush? prantën, labi, Po dhe me ardhë se zgjas dorën prapë. po nej, se pa vjen, thash. Vallojnë me kun ventis kisha pas fytyrë më. Tash të ja e. Hygi, shka po thosh, tash ka dalë me zorë zi nuk vinë. Te festa. Përgjithësi jo. O, që ajo fest nuk ka më botë premte. Nuk është premte festa, o jo, harrojeni. Të hedi, të hedi. Hë, kush e di kur mbaron finalja tretë natës, ku ka kohë për festë? Tret Jo, natës, Sa janë dalë, gabim, sa... Nëse, nëse, nëse nuk ka Na festë kena është më edhe ma nice. Po, e, Se shkojnë në i kanal. Ka diçka po. Nëse s'ka, Qysh s'ka festë? premte. kerrit, edhe vaj. Unë veç që ta ka me dije se në atën katon Festa, temin ku kam lind, ka me bo një party. Jo, është najka. Si jo. Të gabim e ke. E di shumë mirë. Mirë tash është. Mas prajmit. A mund besoj që ka. A më bëj Ore, botë. atje ka Qysh ti mendon me djetë do më shku në Po party, po a? them një festë zyrtare, jo vetëm me ne, po edhe me shumë Je njerëz. interesant. Do vaj garë, unë me ta do gjetë 4 ditë visha në shtëpi. E di që ai gari të e bërë, po ti prapë e ki ata Po këta dhe s'kam me marrë me vete. E ki parasysh ajo A kina i konë familje Londrim një ma e vogël që i shkon nerva që don gjithmonë ardhë me veti, me marrë me veti. A ki parasysh si ajo motra e vogël që ju lutet të mëdhaj vetëm me një me veti. Loresa dhe i vonë. Amerika, Amerika. Loresa, I feel you. Loresa dhe i Vallaj vonë, që na ka. bukur, to zot. Gjoj shushike. Jam shumë kurioze kush do vi. Të ti? Tirana, Oh, me bre, s'u Besën. kam pritet, Inshallah po bre, vjen s'u edhe kam Klodi. pritet. Klodi, hajde Inshallah, për e finale. O, nuk u kam pritet. Jo ti, ore. Hiç s'u kam Shoqja ime. pritet. Hiç, hiç, hiç. Të vinë Besa, Mam, hajde Jana, sot. të vi Se di kush Klodi. vjen. O e, Hajde, e, merre. o, e had. Këshyre Jimmy John ma, ma bane përshëndetje. Unë nëse më vjen dikush e shfrytëzoj edhe rastin me ja një dy valigje, me i marrë me veti. Qysh? Hipin makinë dhe graja me valigje. Ko mi Po, qune mendoj- 4-5 valigje vetëm në E, unë Itali. duhet të them vllajt madh të më sjelli valigjen. O, inshallah vjen. vjen. Sono ja 2-3 ditë jam këtu prapë se prapë. Ata E, kjo kthehen u rri besem. këtu. Po jo dhe unë. Dhe unë do rri. I kam do punë. Ai tini, që që kum harru krej, ku ku mos më e dha. Pa budale. Edhe ai kom si. Ja lyp vllajt mam një kerr. Shka, Unë valigjen e lypa për veti me punu të paktën një Mire, sot. Prishtina Rent a Car, Kam të thirrë, lutna, duhet t'u them patjetër. ku E tu, dal.